Ju përshëndes të nderuar televizionistë, do të jemi së bashku në rubrikën Opinion, do të flasim për një përplasje institucionale që është regjistruar sot ndërmjet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe Partisë Libra, partia e cila kërkon të regjistrohet zyrtarisht për të marrë pjesë në zgjedhjet e përgjithshme të 18 qershorit, por reagimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka qenë kundërshtues për shkak të disa dispozitave që janë cituar në këtë rast, të cilat sipas Komisionit Qendror të Zgjedhjeve e bëjnë të pamundur regjistrimin e librave nëse ajo nuk sjell 5000 firma. Për këtë çështje ne do të kemi mundësinë të diskutojmë me të ftuarin ton për sot, i cili është zoti Bledar Baçi, përfaqësues i librave. Zoti Baçi, faleminderit që jeni në studio. Faleminderit juve. Ndërkohë, përpara se të nisim bisedën, do doja të përcjellim edhe një material që kanë përgatitur kolegët tan për të kuptuar diçka më shumë rreth përplasjeve që kanë patur libra dhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, përplasje që janë pasqyruar më pas edhe në fjalën e deputetit dhe kryetarit të librës, zoti Ben Blushi, në fjalën e tij në Kuvendin e Shqipërisë. Ndjekim materialin dhe rikthehemi sërish pas pak. Shqetësimi i Ben Blushit për regjistrimin e partisë së tij për zgjedhje është reflektuar edhe tek anëtarët e KQZ-s që në fillim të mbledhjes. Artikuj me titull bombastik quhet publicitet dhe nuk ka publicitet të keq siç thoshte edhe Goli, ka vetëm publicitet, kështu që shumë mirë që partitë e vogla i bëjnë publicitet vedetes. Shqetësimi edhe unë mendoj që kryetari i KQZ-s nuk e ka të agrin që të përcaktoj se kush janë partitë e vogla dhe partitë e mëdha para datës 18 qershor. Atëherë për cilën parti e pasni pasion? Për partitë e vogla. Cilën? Në rastin konkret, apo kështu në përgjithësi. Ndryshimi i aktit në ligjor që partia Libra pretendon se është bërë enkas për të dëmtuar, u argumentua nga Denar Biba si një kërkesë e OSB e Odirit. Po ka një nxitje nga zgjedhjet e fundit, ku në rekomandimet e OSB e Odirit është vendosur detyrë që të sqarohen më mirë procedurat për regjistrimin e partive politike. Ne në teknik nuk ka asnjë arsye ligjore dhe asnjë indikator as nga raporti OSB Odirit. Pra këtë nuk mund ta përdorni si argument. Antarët e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kërkuan kohë për të studiuar këto ndryshime, ndaj diskutimi për këtë pikë të rëndë të ditës u shtypur në mbledhjen e radhës. Por Denar Biba akuzon ndaj tij cilësoi të padrejta pasi paraqyqojnë vendimarrjen. Të fitojnë pak të themi vëmendje nga qytetarët duke u sjellë si viktima të vendimarrjeve hipotetike të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ende nuk e ka marrë vendimin. Ndoshta nesër të gjithë do të surprizoheni dhe do të surprizoheni për mirë pas vendimit të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Paregjykimi nuk ndihmon askënd dhe theksoi që sjellja si viktim në fund fundit vetëm do të tregojë se në çfarë bazash morale sillen këta njerëz. Hetimi penal ndaj KQZ-s për rastin Prenga, kreu i këtij institucioni e cilësoi trysni të panevojshme. Këto akte nuk kanë ardhur në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, asnjëri prej këtyre të dyjave. Nuk mund të bëj asnjë koment përveç faktit që më vjen keq që 4-5 muaj përpara procesit të zgjedhjeve, institucioni që do të menaxhojë procesin e zgjedhjeve në Republikë vjet përpara nën këtë trysni, nën këtë presion krejtësisht të panevojshëm. Në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve u hodh shorti edhe për antarin e 7 të komisioneve zonale të administrimit të zgjedhjeve, ku Partia Socialiste do të caktojë antarin e 7 në KZZ me numra tek, ndërsa PD-ja në KZZ me numra çift. Denar Biba, kryetari i tenderave edhe prokurimeve publike në qeverinë e Rilindjes, me i vendin befasishëm, vendosi të ndryshojë kodin zgjedhor, i cili parashikon se çdo parti që ka minimalisht një mandat deputeti mund të shkojë në zgjedhje pa 5000 firma. Kjo është modamo, si pas kodit zgjedhor. Qa vendos Denar Biban mes natës? Vendos që afati i këti kuvëndi nuk skadon në 18 qershor, ose në 9 stator si skadon, po duhet skadoj ditën kur çdo parti dorëzon lista zgjedhore. E dini kur është kjo afat? 28 prill. Është vendim i KQZ-sh i personalizuar për djegu një parti. Mirë, kjo të ndërruar të shkujës ka qenë paka shumë përplasja e përmbledhur sot, përplasja për regjistruar në mjetë Libras dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, ndërkohë me të ftuarin tonë, zotin Baçi, do të diskutojmë më shumë. Zotin Baçi, çfarë ka ndodhur konkretisht mes Libras dhe Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, a rrezikon në Libra të mos regjistrohet për zgjedhjet 18 qershorit? Le të bëjmë një hap prapa që ta sqarojmë më mirë procedurën edhe për njerëz që ndoshta nuk janë praktik për këtë lloj procedure. Një parti e re për të regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me qëllim depozitimin e listave të kandidatëve ka dy mënyra. Njëra mënyrë është me depozitimin e 5000 firmave bashkë me kërkesën e saj, ndërsa mënyra tjetër është nëse ka ose jo një mandat deputeti, zotëron një mandat deputeti të vlefshëm,
6 muaj përpara skadencës së legjislaturës. Ta përthemi akoma më thjesht, në këtë rast, Libra ka 2 mandate deputetesh. Atëherë, çfarë do interpretojmë në këtë mes? Sepse mandatet e deputetëve ekzistojnë. Do interpretojmë vetëm afatin e skadencës. Pavarësisht se ky lloj interpretimi i një ligji si kodi zgjedhor, që është bërë me një shumicë të cilësuar prej 83 votash, i mbetet gjithmonë kuvendit, ligjvënësit. Sot KQZ-ja publikoi një amendim të këtij ligji me një urdhëres të re, me një udhëzim të ri për ta ndryshuar këtë afat. Çfarë përmban? Udhëzimi që përgatit KQZ-ja, sigurisht vetëm për Libra në këtë rast, thotë se vërtetimi i kuvendit për zotrimin e mandatit është i vlefshëm vetëm nëse vërteton se partia politike e propozuar nga zgjedhësit zotëron mandat në kuvend të paktën 6 muajt e fundit nga data e paraqitjes së kërkesës për regjistrim për lista. Thënë më thjesht, siç e përmendi zoti Blushi sot në kuvend, data e fundit është data 28 prill. Atëherë, në këtë rast KQZ-ja e ka shkurtuar mandatin e deputetit, ndryshe nga që përmban legjislatura. Po e ka tagrin KQZ-ja ta bëjë një gjë të tillë? KQZ-ja është një institucion konstatues. Në momentin kur neve kemi një ligj të vendosur nga kuvendi, ky tagër i kushton vetëm kuvendit. I mbetet vetëm kuvendit dhe jo KQZ-s. Dhe sipas për llogaritjeve të Librës, kur duhet të jetë ky afat i mbarimit të mandateve të i mandatit të parlamentit aktual? Po nuk e thot Libra këtë, për të arritur që ta për të gjetur këtë, mund të themi vetëm këtë pjesë që afati i vlefshmërisë mandatit përcaktohet nga kushtetuta. Para zgjithash përcaktohet nga kushtetuta. Kushtetuta ka një nen të saj, që është neni 65.1, i cili thotë që mandati i kuvendit fillon me mbledhjen e tij të parë pas zgjedhjeve dhe përfundon në të njëjtën datë, në të njëjtin muaj pas 4 vitesh, që do të thotë i bie 9 shtator. 9 shtator. Përveç asaj ka një konfirmim dhe nga kodi zgjedhor. Edhe kodi zgjedhor, po nga kuvendi, neni 9 përsërit të njëjtin koncept. Dhe për mututje kemi dhe gjykatën kushtetuese që me vendimin numër 44 të datës 7/10/2011 konfirmon të njëjtën gjë. Sepse ky është një koncept që nuk mund të zbatohet veçmas. Atëherë në këtë moment kemi një KQZ që ka vendosur që të bëjë një ndryshim arbitrar dhe për të dalë mbi tagërin e saj, mbi kuvendin, mbi gjykatën kushtetuese dhe vetë mbi kushtetutën, duke konsideruar si afat të vlefshëm datën 28. Libra nuk e ka problemin tek 5.000 vota, 5.000 firmat. Libra ka tek e drejta, tek cënimi i të drejtës juridike në këtë rast. Që ju e konsideroni si një vendim arbitrar. Është totalisht arbitrar. Në qoftë se konsiderojmë që Libra ka paraqitur kërkesën e saj për të regjistruar në KQZ-n me datë 30 janar, dhe është partia e parë që ka depozituar një kërkesë. Atëherë, me shumë nxitim do të thosha, u përpoq që të gjendesh një modifikim, një amendim i një ligji. Kush mund ta bëjë amendimin e ligjit përveç se vetë kuvendi? Asnjë institucion tjetër poshtë kuvendit nuk ka të drejtë të bëjë amendimin e ligjit. Megjithatë, KQZ-ja e mori këtë tagër dhe vazhdon që ta mbështesë këtë diskutim edhe duke parë dhe deklaratat e zotit Denar Biba, kryetarit të KQZ-s, që thotë ky është presion. Jo, nuk është presion. Kjo është një drejtë që i mohohet. Po cënohet një drejtë. Dhe duke menduar që po shkojmë drejt zgjedhjeve, ky nuk është hapi më i miri i mundshëm për të garantuar zgjedhjet drejta. Zoti Bashi, ju pretendoni se po ju cënohet të drejtë, ndërkohë komisioni antar, kryetari i komisionit qendror të zgjedhjeve referohet të dispozitës ligjore që ai ka përgatitur. Nëse mbas një javë kur sërish mbledhja e komisionit qendror të zgjedhjeve do të zhvillohet dhe do të diskutohet këtë çështje, do të merr një vendim për mos regjistrimin e Libras mbi bazën e faktit që ka 2 deputet dhe do të kërkohet sërish 5.000 firma. Ju do të bindeni këtij urdhrit ose këtij vendimit të KQZ-s apo do të vazhdoni rrugtimin tuaj edhe në instanca të tjera, në gjykatën kushtetuese? Sigurisht rrugtimin në gjykatën kushtetuese apo në institucionet tjera ligjvënëse është një opcion që ne kemi marrë parasysh, pavarësisht se në të njëjtën kohë, nuk e di nëse e keni vënë re apo e keni hasur iniciativën e vetë antarëve të Librës, të cilët sot kanë mësyrë, po themi, në zyrat apo faqen tonë në Facebook apo faqen tonë duke diskutuar që jo 5.000, po ne do të mbledhim 20.000, 30.000.
Kjo është një pjesë që sigurisht do diskutohet në kryesinë e partisë, do të vendoset bashkarisht, por që ne do të qëndrojmë sigurisht zbatimit të së drejtës. Këtu kemi të bëjmë një shkelje ligjore. Dhe kjo është gjëja kryesore. Pastaj pjesa e regjistrimit është sigurisht një pjesë që ne do ta ndjekim dhe do ta ndjekim me gjitha procedurat. E kuptoj. Ndërkohë, i gjithë debati që është zhvilluar sot Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, çfarë konotacioni ka për ju? Çfarë shiu la për ju? Është një shije e një betejë që është betejë normale, betejë e parë, apo është një betejë që ju duhet ta fitoni për të vijuar më tej? Të gjitha betejat janë të drejta, nëse nisen nga një parim i drejtë. Në këtë moment betejë jon ka të bëjë me një parim bazë. Jo vetëm për Libra, po për çdo parti tjetër. Nuk mund që për interesa politike të modifikohen rregullat e lojës në çdo moment, të bëhet interpretime mbi interpretime, apo të ndryshohen këto rregulla. Pikërisht për këtë ne e konsiderojmë si një shenjë të keqe, si shenjë e dëshirës për të manipuluar këto zgjedhje në të ardhmen. Sepse një klimë e qetë do të thoshte që të zbatoheshin rregullat fair për të gjithë. Ndërsa një interpretim, kur interpretimin e ka tagrin vetëm kuvendi, nuk është një shenjë mirë për ne. E kuptoj. Ndërkohë, çfarë votimi duhet të zhvillohet Komisioni Qendror të Zgjedhjeve për të regjistruar një parti politike? Pra, duhet, mjafton edhe një votim i thjesht 4-3 për ta regjistruar ose për të mos ta regjistruar, apo duhet një vendim me shumicë cilësuar 5-2? Duhet një vend me shumicë cilësuar 5-2. Duhet 5-2. Po. Që do të thotë që në çdo rast ka mbështypjen pak nga gjasa siç duket, edhe sikur vendimi i dy anëtarëve, anëtarit kryetarit dhe anëtarit socialist të komisionit të jetë kundër, prapë duket sikur Libra dhe rrugtimi i Librës drejt regjistrimit nuk do të ndalet apo jo? Në mënyrë absolute nuk do ndalet në asnjë rast. Edhe sikur pavarësisht dëshirës tonë për të mbrojtur të drejtën, ne do të ishim drejt një do të përballeshim me një vendim arbitrar, ne sigurisht do ta ndiqnim rrugtimin, sepse nuk është thjesht një problematik që do të na ndalonte. Të gjithë anëtarët e Librës që aktualisht janë rreth 10.000, po edhe simpatizantë të tjerë që e mbështesin Librën, por nuk dalin linjë të parë për presionet që han për vendet e punës apo për presionet e tjera, janë njerëz që shtyjnë më shumë sesa ne, që neve të vazhdojmë këtë rrugtim që kemi nisur dhe të ndjekim gjithë hapat ligjor, pavarësisht se si do të vendosë Komisioni Qendror të Zgjedhjeve. Do të bashkë ju zhvilluat vetëm, mos gabojmë, javën e kaluar votimin për zgjedhjen e bërthamës partisë ose siç njihet ndryshe në zhargonin politik kryesisë së saj, por edhe të kryetarit të saj. Cilat janë informacionet kryesore që morët rreth votimit online i parë i llojit vetë zhvilluar nga një forcë politike për të zgjedhur strukturat e saj dhe përqasjen që kanë anëtarët e Librës ndaj vendimarrjes në këtë parti? Një interes të plot, total. Zgjedhjet ishin momenti ndoshta që vërtetoi të gjitha ato dyshimet tona për sa i përket dëshirës për pjesëmarrje dhe për të qenë aktiv. Duke pasur parasysh që votimi elektronik ishte hera parë që aplikohesh në Shqipëri, të gjithë ishin pak skeptik se si do të mund të ishin rezultatet. Pati një pjesëmarrje masive. Dhe përveç se pati një pjesëmarrje masive, mund t'ju konfidoj edhe një detaj që kishte plot njerëz nga ata që mbasi merrnin linkun për të votuar, tentonin 3 herë, 5 herë, 10 herë, çifnin nëse ishte i besueshëm apo jo ky votim, nëse mund të votonin përsëri apo jo. Dhe apo njerëz që kishin tentuar që të regjistroheshin me të njëjtin email 2 herë me shpresën se mos votonin dhe të vërtetonin që shiko, ky votim ishte i falsifikuar. Absolutisht asnjë gjë e tillë nuk ndodhi sepse kompania amerikane ishte një kompani shumë serioze nga ky drejtim dhe bëri një selektim shumë të rrept edhe të emailëve jo të plota dhe të gjithë detajeve të tjera. Dhe me kënaqësi konstatuam që na vinin mesazhe në Facebook apo emailë ku na përgëzonin për punën e bërë dhe për mënyrën se si u bë. Njëri ishte shumë interesant që ishte i dikujt nga jashtëtetit që ishte nga Norvegjia që thoshte hera e parë që ndjehemi kënaqur që kam votuar në një mënyrë të tillë. Ishte konfirmimi i një dëshire të mirë, sepse në fund fundit politika dëshirën e mirë ka. Në qoftë se ka dëshirën e mirë, çdo rezultat arrihet. Kjo ishte një dëshirë e mirë. Rezultatet na surprizuan të gjithëve, por kjo është e drejta e votës. E kuptoj. Mirë, në daljen e parë, nëse më thonë kështu si i zgjedhur si kryetar partisë Librës, zoti Blushi ka folur edhe për atë se çfarë do të bëjë Libra në 18 korrik, një vendim që pritet me një lloj interesi, pse jo? Pra është thonë është vendosur që Libra pra të dalë si një parti e vetme në zgjedhje. Është ky një vendim përfundimtar apo mendoni se ka nevojë që edhe ky vendim të hidhet për diskutim, qoftë edhe për votim në bërthamën ose në antarësinë e Librës, ashtu siç është bërë më herët edhe për votën që duhet të hidhin dy deputetët për çështjen
e buxhetit shtetit. Edhe kjo pjesë besoj se do të hidhet në diskutim dhe do të kaloj në votim edhe kjo, në votim të gjithë forumet e të antarësisë libra. Por, Zoti Blushi nuk ka bërë asgjë tjetër përveç se ka shprehur atë dëshirë që kemi, sepse le të themi që për të qenë ndryshimi, duhet që detyrimisht ta tregojmë këtë ndryshim, duke mos u pajtuar me politikat e partive të vjetra dhe me modelet e partive të vjetra. Ndoshta kjo do riskonte, dhe kemi plot njerëz që na pyesin se si do të ndodhi. Ndoshta kjo do riskonte pak në atë numër në votave që do të na mbeteshin, themi në atë shportën tonë përfundimtare. Por do të tregonte faktin që nuk jemi një parti e kompromiseve të lehta. Kemi dëshirën që të ndryshojmë dhe dëshira për të ndryshuar mund të vijë edhe nëpërmjet sakrificave. Pra nuk ka një jetë le të themi direkte për të maksimizuar votën, por është për të bërë një test. Pra për ju do të ishte një test i rëndësishëm qoftë edhe si fillim zgjedhjes 18 qershorit për dalë vetëm. Forca me sistemin elektoral që kemi, forca një partie dallohet më qartë nëse garon vetëm. Garon vetëm. Në momentin që kemi një grupim, ka shumë parti që kanë përfituar mandate deputetësh apo le të themi vende më tepër nëpërmjet votave që kanë marrë nga partitë më të vogla. Po që nuk janë vota reale dhe po që nuk janë vota reale. Reale asaj. E kuptoj. Do të bashkëpunojmë së vetë, ju falenderoj shumë që ishit me ne në studio dhe ndatë me ne. Faleminderit juve. Zhvillimet e ditës sotme. Mirë të nduar të shikues, ishim me përfaqësuesin e libra zotin Bledar Barçi, kemi folur për një atë përplasje që është regjistruar sot nëpërmjet partisë Libra dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjes sa i takon regjistrimit të kësaj force politike për zgjedhjet e 18 qershorit, por një betejë e cila është shtyrë për javën tjetër kur pritet të jetë edhe vendimi përfundimtar i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve.